Majoranca është munduar të fitoj sërish ko për t'i shpëtuar karigen ministrës së javshme Olta Gjaçkës, duke e kthyer mocionin e 1/10 të deputetve që kërkojnë papajtueshmërinë e mandatit të saj për shqyrtim në këshillin për rregulloren mandatet dhe imunitetin. Megjithëse ky këshill ka shqyrtuar një herë çështjen, socialistët do e rikthejnë sërish me pretendimin se mbledhja e mëparshme nuk ka vlerë pas vendimit të gjykatës kushtetuese. Nëse procedohet me dërgimin e kërkesës për mocion, drejt për drejt në seancë plenare, pa respektuar kërkesat e rregullores kuvendit, pasjell si pasojë që mbledhja e kuvendit që do duhet vendosur për dërgimin e çështjes në gjykatën kushtetuese nuk do të sillte asnjë pasojë. Për këtë arsye, sugjerohet që Këshilli për Legjislacion të japë mendimin që çështja të shqyrtohet nga Këshilli për Rregulloren Mandatet dhe Imunitetin. Por opozita kërkoi futje në rendin e ditës në seancë plenare për mocionin 1/10 të deputetëve dhe dërgimin e çështjes sa më parë në gjykatën kushtetuese, e cila do të thotë fjalën e fundit për mandatin e Gjaçkës. Këshilli Rregullores dhe Mandateve shqyrton mocionin për heqjen e mandatit. E ka shqyrtuar një herë dhe ne nuk do t'i kthejmë për të rishqyrtuar për herë të dytë. Është vetëm rrugë për zbatuar vendimin e gjykatës kushtetuese, ndaj duhet të çojmë këtë çështje në gjykatë kushtetuese. Në rast kundër, na thoni, bëjmë kërkesë dhe ne të pjesës tjetër, të marrim ne shazllon dhe të kalojmë mujin gush dhe ne në plazh të gjithë tjetër, po na dhatë ne pa lek si vizitues strategjik. Aq, një çadër dhe dy shazllon. Raporti i Këshillit të Legjislacionit që përmban dy shëndrime të ndryshme të majorancës dhe opozitës do t'i dorëzohet kryetares së kuvendit, e cila pritet ta kthejë sërish në Këshillin e Mandateve. Prej muajsh majoranca po mban peng në kuvend kërkesën e deputetëve të opozitës, të cilët kërkuan përfundimin e mandatit për ministren e jashtme Olta Gjaçka, me argumentin se ajo është në konflikt interesi, pasi bashkëshorti i saj u shpall investitor strategjik nga qeveria Rama, duke marrë në zotrim për një periudhë 30 vjeçare, një zonë bregdetare në Himar për ndërtimin e një resorti.